Unë Partinë Demokratike nuk e shoh në garë reale, Partinë e Berishës flasim, në më shumë se 12 bashki. Mund t'i marrit të 12-ta, mund t'i kumbasit e këto 12-ti të themun, por në këtë, teri këtë 12 bashki e shoh në garë. Në teritorin tjetër nuk është fare në garë. Nuk është fare, është shumë largë. Edhe këto që nga prodhohen nga media, se duke parë një figurë të njohur, thonë, oh, ka dalë kandidat, e këtë do marrë i vota, jo, nuk do marrë i vota. Sepse, në gjitha sondazhet serioze që unë kam parë, ka një përsëritje identike të sondazheve me rezultatin e 2021-shit. Por kësaj radhe, opozita është dhe më keq, se është ndarë në 2 apo 3 grupe. Dhe kjo do bëj që Rama të rikonfirmoj vetë vetën, se në politik nuk funksionon ajo shpreha që kur nuk ke pulën hasorën, në politik kur nuk ke pulën tënde, do hash pulën e komshiut.